Zhvillimi i rrjeteve të shpejtësisë së lartë, autostradat digjitale të njohura si broadband, janë të lidhura me rritjen ekonomike dhe sociale të vendit. Në një truest të mbledhur me operatorë të ndryshëm, ministra e inovacionit Mirela Harito theksoi se përmirësimi i rrjeteve, i politikave spektrale dhe në veçanti lirimi i frekuencave të brezit 800 MHz nga transmetimet televizive për transmetimet në rrjetet 4G është një domosdoshmëri për zhvillimin ekonomik të vendit në një kohë kur Shqipëria gjendet edhe pas vendeve të rajonit në këtë drejtim. Këto rrjete celulare që zhvillohen kanë nevojë për spektrin e frekuencave, që është një burim i fundëm, është një pasuri kombëtare, domosdoshëm për këto rrjete, por është një pasuri e gjithë shqiptarëve, ashtu siç është nafta, siç janë mineralet, dhe që duhet për këtë arsye të mirë menaxhohet nga qeveria, e cila përcakton politikat e menaxhimit të këtij spektri. AMA dhe AKEPI sigurisht janë entet regulatore dhe zbatuese që janë të pavarura nga qeveria. Në këndvështrimin e politikave, pra, që është detyra e qeverisë, përcaktimet kryesore për menaxhimin e këtyre frekuencave jepen në ligjin e komunikimeve elektronike, i cili është një parafrim i plot i acquis communautaire, pra është një nga është pjesë e paketës së aderimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në këtë pikë jemi krejtësisht të parafruar me legjislacionin evropian. Dhe sigurisht plani kombëtar i frekuencave në përputhje me gjithë aktet ndërkombëtare të cilat i kanë shkruar shteti shqiptar. Gjithashtu, lejoni të them disa fjalë për atë që quhet brezi 700, duket si diçka teknike, po në fakt po të shikoni le të themi diçka që është aksesueshme për gjithë, që është konferenca e Davosit që do të zhvillohet mbas 2 javësh. Aty flitet për një revolucion të katërt industrial që e pret botën sot. Dhe kjo është shumë konkrete, është shumë e qartë dhe varet krejtësisht nga zhvillimi i rrjeteve të komunikimeve elektronike, nga ato që quhen rrjetet 5G dhe gjithë teknologjia tjetër sigurisht që mundëson zhvillimin e këtij revolucioni të katërt industrial. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi nënvizoi rëndësinë e infrastrukturës të teknologjisë së informacionit dhe komunikimit për të rritur investimet në shumë sektorë të vendit, ndërsa solli edhe shembullin e Estonisë, e cila është bërë vend i modeli i Bashkimit Evropian në zhvillimin e saj ekonomik përmes teknologjisë. Kemi rastin e Estonisë, e cila sot mbase është në vend parë për sa i përket shërbimeve, qoftë publike, qoftë private, përmes teknologjisë së informacionit, madje ka filluar fuqimisht ti eksportoj ato duke i kthyer në të ardhurat më të larta për ekonominë vendase. Dhe edhe brenda nesh kemi rastin e telekomunikacionit, kryesisht të medjave, por edhe të kompanive të tjera, kryesisht mobile, të cilat mundën që të arrin standarde të krahasueshme dhe me vendet më të zhvilluara të botës. Pra, atë që nuk na jep dot kollaj fushat e tjera, sektorët e tjerë, mund ta kapim përmes një fokusimi financiar, por edhe me kapacitete njerëzore në fushën e teknologjisë informacionit dhe komunikimit. Kemi projekte në proces për digitalizimin dhe ndërlidhjen e shumë sistemeve të qeveritare në një platformë të përbashkët dhe deri në vitin 2017 kemi për objektiv që më shumë se 300 shërbime të lëvrohen online për qytetarët. Do të përqendrohemi tek brezi 800 MHz, i cili në shumë vende është i liruar dhe duhet të diskutojmë sot mbi mundësinë e lirimit të tij në një kohë optimale edhe në vendin tonë. Kreu i Autoritetit të Komunikimeve Elektronike dhe Postare Piero Gigio dha panoramën e përgjithshme për zhvillimet e sektorit, proceset e kryera në vitin e kaluar, lidhur me riframin e frekuencave për rrjetet celulare dhe përheqjen e kufizimeve teknologjike. Numri i pajtimtarëve broadband në një korrik të këtij viti, të vitit që kaloi, arriti në 228.000 dhe përbën një rritje rreth 10% krahasim me 2014. Norma e penetrimit për popullsi dhe për familje të pajtimtarëve akses broadband fix në 3-mjorin e dytë, 6-mjorin e parë, me vërtet 2015, përkasis është 8% dhe 29%.
Numri pajtimtarëve në akses 3G në fund të 3-mijorit dytë ose 6-mijorit parë 2015 arriti në rreth 1 milion pajtimtar me një rritje kundrejt vitit 2014, fundit të 2014 me 11%. Për sa i përket në rrjeteve celular, numri tyre në broadband i përdoruesve është 1.5 milion me një rritje 28% kundrejt 2013-s. Nga ana e tyre, drejtuesit e operatorëve të telefonisë celulare u shprehën se kërkesa për spektër dhe nevoja për brezin 800 MHz lind nga rritja eksponenciale e trafikut në komunikimin e të dhënave dhe të përmbajtjes. Perspektiva e rritjes së këtij trafiku është edhe më e madhe në të ardhmen, çka e bën domosdoshme kërkesën për këtë spektër.